Queer YouTubera, Queer Gamera, mirë sërët në Gamecast TV, unë jam Eci, jam të lujt. Me Hamzën. Me Hamzën? Jo, për në një. Resident Evil, shtachin. Demo. Demo. Një nërë del full, që do të ble, ta blejmë gjithë qysh. Po para se mi aqë fundin, 5-shit edhe 7-shit, 5-shit edhe 6-shit, se lojmë. Këto e në hapat e parën që të lojmë. Hamza stutet. Që tu e nga dika në shpi? Do shumë frikë shumë shokë se o ka qëtë veç frës prësë, një osja atje. Që ajo të lujtë. Get out of the house. Që tu ko ka një televizor. Ajë të këqinë, më të shkujmë atje. Një dëndar, në duhet ka se. Do të me eksploru. A mund të me dojtë pre... zombi veç gjallë kërët t'i këthesha? O ka mungon një osigurës. Qo ka njët? O diqka atje bre? Që ashtë atjetë diqka. Për ta kontrolojnë mirë njëra shpinë, nuk dalë pishtuit pa e kontrolu. Ko ka i letër. Qa i këtë që prej nishit e kom lujt Resident Evil dhe i 7-7 që kanë bo first person. Ma frik, a mund të mi dojt që është zombi vishtë dhe një... Ma në është ta mundet, zdi, asë kam intereson, na e nga matë forë që zombi. Që arë shpi e këtu. Kuku. Qa ki Hamza? Mësë ma mirë me shkutë. Po pas kanë prej dikon që tu. Hopa, hopa me. Murem municion. Ku për dënë? Mi matë për puqë. Pa puqët mi matë, a? Po. A përdo me matë me ikë, sa ma shpejt, a? Po. Hajtë shko atje ndonë nëse tutë është ti. A me kur tutë e bluë kjo. Në to njerëzit e kanë baru, nëse tutë jo. Kuku. Po drumë, do të me shdry po drumë. Ma shkonë po drumë, se ma s'kesh. Do të mu këthy atje ku kem. Sa hi. Që to na s'kem. Gjesht ke, i plastike sa qka keqa jo. Që tu jena një dhomë. Ashtë natë? Ditë është, ditë është. Po po drumë në ashtë akumë ku nata. Pse? E pse ti vetë është bi? Jak. E. Sora. A i kontrolum krej që to? Për mas, për mas, një djerke. Po, po, po veç. Ti këshirë më që... What the fuck? Diqka ka njën, va. Po ma ljo gëta, bre, e këta. Veç që kjo fjok. Që gjumin se pas kanë po mirë. Qka do të në me gjithë gjithë shka që tu? Uta! Ra beba! Ikme si.
Kishe smuj me dal. Ta shi përdorim na këto që të lanet me këput, si njërë. Kaseta. Ta shkojmë të televizori me këqyrë që të kaset. Ka këtë televizor. A të shkojmë të televizori, a të shkojmë njëra? Hëtë të këshirim bashkë. Qao bo këtu. Qao kjo? Shti. Shka se të? Kuku? Kjo shpia jashtë. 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 Kjo That was 2 fucking years ago. I don't do ADR. Që edhe unë e muj me hec, e. Që unë e më të hec. Not feeling it. Again? Kishe që shë po më gjiru vidën. Ha, ha, që është kom ata. New plan. We do a walk through the inside first, then we shoot the intro. Just like we always do. Just try to say the show. Po dhe me Imran ta e me bo një intro, ku me ditë këta e në regjisora, ku me ditë shkenë. Jo, e kom po e në YouTube, këtë loj, edhe qashtë kemi shku në shkollë push, kështë të denë. Jo kështë shkollë kështë që jam, po kështë të denë ato. Shkollë shtë e që ty? Aaaa! A dinë, edhe... A ma shëllë një derën se unë e me kamerë. A unë e duhet mishë. Që fluta? Get out of the way. Nuk ka mirë që hinëm na që tu që të shpi. A i qash më shëll dira në ashtë, edhe këta du i ka nëjtë, ti ke bje tu. Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds, booze, hungry? A, tash këta du i ka me ti hunger ata zombi. Ka më shëll dira. I was an anchor, you know? A të në me shku na e di një shpi që shtu që shosht atjen një vend. Jo, fëllë ma. Pse? Jo. Për një me a koha? What's the story, Andre? Që këtu ku jëmë konë unë? Që e preva këto, më si njërë? Po, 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 po. The usual. How long do you say this place has been abandoned? 3 years. Që 3 vjetës është kërkushe që dvenë qëtu. Clancy, get a shot of this. Let's make a great cutaway. So, Hillbilly Joe and his family go missing. Not Hillbillies, the Bakers. Unë e ma tjenë dhëmë të e këshurë që të kaset, ha? And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently. Ah, shit! I know I should have worn my good shoes. Qa shkere që shtu? Shumë kanë me masakru që ta, ha? Well, I had my shots. Nësë ma mirë me shku tja tja në të. This will make a great backdrop. Së kam hec, më e? Andre? Po. Shkoj atje. Andre! Andre! Clancy, you see where Andre went? Where is he? Un-fucking believable! Huh? This is the last time I worked with that guy. Që ty ken... Që ty ken... Si kund? I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy? You stick with me. Mosu tut një vesh një pelene, se dhe unë ikon vesh pelenet. U shdu ka ideal. What the fuck was that? Did you hear that? Hale dhe mos e bo film një mranda. A i ka tut është ti? Për që ka mu tut? Ikon vesh pelenet. Andre! Where the fuck is he? Nësë tut dhe mune...
Kujtoj. Çka e tu fol, po zote çka e tu fol. A do me dalë ti në dhom tjetër nëse tutësh. E, mos fol pra, më shaf unë bas meje. Hajta të s'ka kur zonë. Ti ka zonë. Shre sa i fort është Minecraft edhi. What the hell? Që ku të mangre di qka të nejtë. Qka? You gotta be fucking kidding me. Ha, që e li dhe. Alright, new deal. We find Andre and we go. I mean, fuck this show. Ku me gjithë ta shqetë Andren? Andre ka dhejt nështë. Po të keshet, a? Qa po drumi, aaa? Që që tash po më kalzon mu ka o po drumi me njerën bas televizorit e kom me ngre ato? First, o hanë dhe? Need a nice hero shot of me coming down the ladder. So, you first. Që që më standin dalu në i pare? Zhde, një qka... Ha, Andri. O, që është dhe fyra e ti si zombi? I depun. O është t'ingullu në cevë. Shafë, shafë, mos këshirë. A erë t'iko, shafë mërë. Kërë shmërë? U kryë kaseta. Kërë shmërë zy? Ha. Andi që kush ka shkujt? O, ju. Ja. Që tu kja jo me ngre, që tu jena hina. Që? Kush ka mor Andrin? Që qilëci? Back door key. O shandre i porst. Së po bon me shdrypë qëtu. Na vyn me gjithë edhe siguresë. Porsë, o siguresë. Ha! Fuck you! A t'ha po? Ja, a. Qa njeri... Ka shkoj mëre? A s'ka po? Ja, a. Në është aje t'ka mëra atje? Po po, aje. E, aje ka nëkulla Andrin. Zdi qa ka bot, po shkoj në eltë në. Ko ka ndoma në kjena? Kuklat, manekena ti thojnë. Duhet me shku të qaja derë. Aje e ka ngullë Andrin, e po? Zdi. Putaq! Ka bo? Mrak ju kukull, zamra mundaj. Qilëci që sajtë dere. A qene? Ikë që tash? Welcome to the family store. Ma i një boks qëci që... Mirë së erdhe në familje ma buni. Qëka? Bill. Që, për i filimit? Tash, qa do mu bo këtu? Aaa, qa është për i filimit, kjo është veç. Kjo ta ka si ma është kjo është. Kukur. Sa e gër kjo? Më së mëtë mu.
Ja, unë dalë që aty. Qa ka bot, mërë vla? A, a gjete që ato që e lype që aty në basë? Kon? Që ato që e lype që tu? A gjete? Bad ending. Qa qash? A u krymë jo? U krymë doket. Kjo ke veç. In. A u krymë jo? A, kjo ke veç. Përbërimit. A dini qka unë që t'loj definitivisht duhet me blej. Definitivisht. Me 26 janarë me blej. Po kjo kënë vesë se një reklam. Shok me mërmeni si u ka pëlqy që kjo Resident Evil. Mos rrë me bo share, like, comment, ne vazhdojmë 500 edhe 600. Gjithashtu edhe kjo kryet. Shihem video në arshme. Faleminderit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me na po sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pasë sa ju ka pëlqy që kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shihem.